Rritje besimit si dhe komunikim më i mirë politik me së dy shteteve pre të shefi diplomacisë me qedonins Nikola Popovski. Në vigjilje të vizitës në nësër me të ministrit grek të punve të jashme Nikos Kocias në Meqedoni. Popovski në deklaratën e sot me për media para filimit të kshidit ambasadorve në ministrin e punve të jashme. Ta se nuk prejt në takimin me Kociasin të hape qështje e emrit dhe potencoj se prioritet është për mirësimi i mardhënjeve dhe kriimi lidhjeve më të fuqishme në më është e mundur. Perspektive evropiane e Macedonisë duhet të jetë temë kryesore në bisetat e kociasit me diplomatët e Macedonisë, para të cilve do të mbaj fjalim, ndërsa është saktuar edhe takim bilateral me Ministrin e Punve të Jashme të Macedonisë Nikola Popovski. Ministri Popovski para hapje së mledje së regull të punës së shefave të parvajcive konsulare diplomatike, të kësoj se një nga prosit e mledje është se Macedonia është përkushtuar rajonit. Vitin e kaluar, i kemi pasur Ministrë ministrat e Shqipëris dhe Bulgaris, ndërsa këtë vitë të Greqisë, kjo është një vazhdimësi e dërgimit të porosis e qartë nga në e Macedonis, se duam të emi faktori stabilitetit dhe rumbullaksimit të parashikueshën në rajonin tonë. Në të fush, Greqia me siguri është një nga faktorët kyqë, tha Popovski. Konsideron se në periudën e fundit është bërë hapë serios në një pjesë të madhe të rajoneve të dakordora. Nga mardhënjët të cilët në përgjësia asocojnë në kontestin e ndërsil dhe mohimin, drejtë të dërgimi të një porosie më ndryshës në linë përfundimtare, ne kemi dhe do të mbesi me problem serios por në munges të zhides për atë problem, mund të kemi mardënje më të ndryshme të Macedonisë dhe Greqisë, të cilat janë në interes para asë si gjithash për qytetarët e Macedonisë dhe Greqisë, dhe do të mundsojnë dërtim të klimës më të mirë me së dy vëndeve, deklaroj Popovski. Si pas Popovskit, nuk duhet të ketë iluzione se problemin do të shduket, sepse mardënjët bilaterale janë komplekse dhe të ngarkuara, nësi shta të problem të rëndë dhe të padrejtë, Kocjas nesër do të marrë pjes në mledhje e regull të ponës së shefave të përvajcive konsulare diplomatike në Ministrinë për punë të jashtme. Kjo do të jetë vizite e dyte Nikos Kocjas në Meqedoni pas vizitës së vidit të kaluar në Qeshor, kur në shkup kishtë e taki me homologën e Meqedonis Nikola Popovski.